صلوات السلام تتيح شو دور نتيح داشو محمد مصطفى بفاميلي رجيت باست ومدينة بياد المسلمين اللي بيجيب بس مدارة في أسستان مدارة من تفل الكيامات نفل انت بسم الله وجلال من دوتين ايب موسى صلى الله عليه وسلم يسي لتيتني يكون تشتا الله وجلال وزل شطا ما تتورين متنيت الدوتين اللي بمعبال عليه السلام دوتين دانا ما صنت سنيا لبوتين وطن ميرة الله وشتا بوتين شاء الله تشتا تتورين صوت كيني برا për ti për nga mberë, me një herë bëtë gjarë për ti nga mberë në Zekërjarit, ale i se nëmë në tëtë në vitin e kalonë, fëllën bi për nga mberë të deri të Junusi, ale i se nëmë, në tëtë i mune Junusi, ale i se nëmë, të është kalonë të Zekërjarit dhe të Jahja. Këto ishë nga për nga mberë që Allahu Gjërëshanë në kështë në shumë të Beni Israilë. Beni Israilë në tëtë janë njerëzit të cilët i këshën prej arge, prej Ishakut a.s. që janë të thotë prej Ibrahimit a.s. që ishën prej ardhën të në thotë edhe fëmijët Ishakut a.s. generatë dhe generatë Allahu nga pejgamber, nërsa prej fëmijëve të Ismailit a.s. është me njëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Zekërjaja a.s. ishte një prej pejgamberve i cili ishte mplakur duke urdhëruar dhe duke mësuar njerëzit në fe. Ajë më kështë arritur në një moshë të pjetësis që nuk kështë më takat për kur gjënë sjetër përveç se për bëjë badet, përveç se për t'i lutur Allah u Gjellëshanu hu, edhe pse nuk kështë fëmi, por nuk kështë më takat dhe për thonë, por vetëm shkonte se kështë do bafqët e vete i kështë, e shkonte vetëm shirti nëse ka di shka përfitim në akshon e mirti, nëse nuk ka shkonte kështë bja, për edhe që e mirti atë përfitim, nuk i kishte për kurxhon tjetër e mërtë që shka fitohë dhe në të të prej mëllit vetë edhe shkon të i din të shpijet e fukarave, ku janë shkon të vajit të fukarave, për të din që qatë panë e bëndë e mëllit. Mirë po, dhe me thëmë për dheri sa nuk kishte fëmija i nuk kishte mundur, po mund t'i ka nërë që në shumë, pra kishte mund t'i ka nërë që në shumë. Kjo është sjellja ku sjellja e pejgamberve, të gjithë pejgamberët se si janë sjellë në qka me caktimin e Rabbil Alamin. Në të caktimin e Rabbil Aleminit, ata e në qështë si një qështje e cilë, nëse Allah nuk i ka dhonë të qëka, ja ka nërë në mësan, Allahu e dimë se i ka nërë në mësan. Nëse Allahu ja ka dhonë të qëka, ki ka përgjensin dhe duhet të bëhet tërbini dhe duhet të kultivuar. Kjefëse në shmi, kjefëse në shpasuri, pra, edhe këtë pasuri, Allahu e dimë të me thonë se ku si i ka ndarë. Por nëse ku i ka dhonë, ati i ka dhonë edhe përgjensin se si do sildet me atë. Në tëtë kjo është e vendije e besimtarëve, vendije e pingamberve dhe vendije e njerëzve të cilët e njohin mirë caktimin dhe dënjën Allahu Gjëllëshanu. Por, a i kështë një familje e përrejt e përkjatë të cilët ishën të mprishën, në tëtë një të familjes të ti ishën të mprishën, sa që a i nëse kështë e brengë, kër i lutështë Allahu për fëmijë, i lutështë e kja Allahu t'i jep një fëmijë të mirë. Dhurrit një të tajjime, unë ali këtë azi kërinë e rëbërë, u kërë rëbërë hëtëbimin dhe unë këtë dhurrit një të tajjime. Allahu Gjëllëshanu ku thot, Zekërija e luti Allahu Gjëllëshanu ku ozët në një fëmijë të mirë. Ibrahimi a.s. me cilis kështë e fëmijë, ku për mësu për Ibrahimi a.s. ke mësu se ku të rëbërë hëtëbimin e salihin. Ozët në një fëmijë të mirë. Në të tëtë edhe ki edhe ki. Ato kishën bëndi e se fëmijën dë një nëse nuk do tjetë mirë, për atë ba nuk ka plenë, për atë prit nuk ka plenë. Dhe ato nuk lutëshën nama nuk që do tjetë në jetë, po qështë, o zotë, nama një fëmijë të mirë. Në të lutje dhe ative ishën nama një fëmijë të mirë. Po pas të e përse një qështë e Allahu Gjëllëshanu, a i anështë dhe me të në caktimi Allahu Gjëllëshanu, por që ishën lutje të tjere. Edhe Ibrahimi a.s. kërës kështë e fëmi lutështë për ozot nëm një fëmi të mirë, po edhe Zekërjaja lutështë nëm një fëmi të mirë, përshka këse e kjo të kështë e fëmi të vlazni me fëmi të muhalës mirë, po kuj tja janë e qështjën e fejes, kur ata ishën të prejshën, kur ata se dëshën feje, kur ata se dëshën gjëshën desë, kur ata nuk dëshën gjëshën të uratë, kur ata nuk dëshën gjëshën shërjatë, kuj tja janë e qështjën e fejes, në të kjo ishte gajdja e kuj e Zekërjaja a.s. Nuk ishte se këtër sënë që do të gjedu me tonë ku të janë në pasurin. Jo, jo. Ato e kishën edhe Jakubi a.s. i cili kishën dim të gjem, po kur i erdhe në smit në momentin e vdekjes, a i qka kërkoj për e atyre? Nuk kërkoj për e atyre kur gjonë tjetër. Me të më ta masi të vdesë, më të qyre besonit të ju. Qëtë gjonë tërme? Dhe me tonë atë qështje e atype ishte talon e feje ke smit mas, talon e imanin ke smit mas. Andaj, ajë dhe me thonë përsëri, edhe pse e kështë këtë prejnë, ka përsëri duron të për nësa për i te kalon të momentet, i
te kanonte dite tukaj dice Allah možda i cili i cili cako se čka do dvoje da ajo šta je cili jedin se bas čpar da nije caktini čpar vše, čpar sekreti kada. Me tam pa čpar da nije berte ka ni sekret, ket na ike mi musula reko ki mi kol prhazim, ike mi musula se pa zda nije puni kište ni sekret. Mir po njeru mu, da on to cenu gitmo ni afta vidite se čpar sekreti kada, zda nije veprim, vidite se čpar sekreti kada. Andaj pejgamberët na Musa, edhe ato që ishin me Musa, se për atë që Allahu ka dhënë lehu ilham. I takon faleminderit. Po për atë që ai ka dhënë, atë që ne do të bëjmë sa në bazë të kujt në bazë të dëshirës së Allahut që dëshon. Andaj Zekria i al-Hisna, çdo vazhdoi mirë, po kishte një e cila ishte në mbrojtjen e Zekria i al-Hisna. Kush ishte në mbrojtjen e Zekria? Ajo ishte Maryam radhiyallahu anha. Ajo ishte në mbrojtjen e Zekrijarit, ishte vajza e Imranit, i cili pashtu kështë e tjenë njëndë me tamë prej njerëzve të devoqëm, njëndë prej njerëzve të mbëjtër dhe Allahu të Gjeleshanu, i cili kështë e premtuar që nëse Allahu je fëmi, atë fëmi dhe të daje për qështje fetare. Mirë pa e vëtiq, ata kër e linë një në në Mërjemi, kër e pa, e pa vajzë. E pa vajzë dhe vajzët nuk mund tjerë për nga verë. Dhe me thëmë femërë, nëse ka dëmi femërë dhe kështë e qëmë për nga verë, e dhe dështë të kjetinë Mërjemi, radiallahu anha. Por ne për Mërjemi dhe kemi dërsin tjetër do të kemi, se qëpar për të njete e Mërjemës, por të cekim se si u lidhë qështja e Zekrijarit me cëllën me Mërjemi, kur Mërjemi dështë të kjetë një tutor, një vali, kush dhe jetë vali i uj i Mërjemës. Atër që të në short, short i ra uj Zekrijarit. Mirë po Mërjenja e kështë e lanë nëna dhe me thonë në tempu, da e është e ndaj u mihrab. Mihrab i thurë qdo një vendi ku falet namazin dhe ku është i rekut, ku është i da dhe i veqot betëm për i bandet, Allahu që nëshënë nëse i thurë mihrab. Dhe me thonë edhe në gjami i thurë të cek pjesë i thurë mihrab. Mihrab i dhe me thonë është vendi ku njëri u është shkut dhe është ndaj betëm për qka për t'i bëj i bandet Allahu që nëshënë. Atër Mërjemi arim të natë mihrab. Mirë po kishë kom të vizitante, kush kom të vizitore, vakët dimni, kja ju shifte qka shifte i mish frytet verës. Kja tërë në kohë dhe me thonë nuk ishte normalja ju. Një dit e pjeti Mërjemen, tha, ja mërë një mëhen në alja kihada. Allah për shkëpunë, thot e pjeti, thot Mërjemen, oj Mërjemen, tha, nga të vinti, duke e ditë se ti për jashtë u dhe, duke e ditë se ti nuk i të qafet u, duke e ditë se ti e shkëpunë vetë për i badet. Nga të vinti e gjithë këto ushqime, të cilat ushqime nuk janë normale edhe të bazar me dalë të mish, nuk janë normale të mish. Skape të ushqime. E në nëre këha dhe kadet, u amin indila, i në Allah i rëzëku me një shokë të gajnë njësa. Ajo që ka ta për jenë, tha, këto ushqime fa janë ka prej Allah. Asë ja ku kërku, tha, asë ku ndu, tha, vinta, sabata, vinta, kur hejnë të sabata të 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 Por që është vetë me dini se në bimbi Allah, inë Allah, jërëzë u me një shra u i gajri i sahabë. Kjo është ajeti Kur'anit, të cilën me vjenja rëdi Allahu anha, kur ja tha Zekirja i Kadehi Sinam, atë veç ati i qëj halaja ja gjallë shpresën, shpresën, dhe vetëm omutin ja gjallë në. Allahu të jep rësk ati që dëmë, ose kujtë dëmë pa hesabë. Në të të Allahu nuk pje të të ku i ka dhamë. Allahu nuk bëhet sual se sa i ka dhamë. Në të të Allahu nuk dëshira absolut e Allahu që nëshanë. Kuj dhe sa. Kjo është e dëshira Allahu që nëshanë. Andaj në njerë njerë dhe Allahu në me këtë fjalli e tha. Mirë ku kjo fjalli i ke besimtari që ka iman, ke aj që ka, që i ka dhamë Allahu që nëshanë, ku ka e shton imamin duke e lutur Allahu dhe duke felemenderuar. Kë aj që nuk ka, kë aj e shton imanin që më hundje o mutin kë Allahu të dëshanë. Se Allahu të dëshanë, dhe me tanë, është aj që mundet, dhe me tanë, dhe disë të dëshënë nuk të adonë që ke kërku, por mas një herë mëse mund për mutin kë Allahu të dëshanë. Dhe në tëtë, këtë të besimtarët, kë ajet që i të adonë, dhe kë ajet që si të adonë, kë ajet Kur'ani e në gjalla dhe me tanë imanin, me dhe ma matë fatë e përforcan imanin, pra nërë dhe musliman duhet të adonë e behte me Kur'an, dhe kështu që kë aj që Allahu i ka dhënë, kë aj e qënë në me thonë gjenjën e faleminderimit se Allahu është aj që të ka dhënë, asë njëherë njëri më zbrojtë kufranu njëhme, kufranu njëhme që ka trafit gjikë se këtë betë të bomë, jo, Allahu është aj që të ka dhënë. Po kë aj që nuk i ka dhënë dhe qëka, aj asë njëherë mëse nuk i omutit,
Kad sada, kad donio ovo knjižno, Ede Zekirija i Aleyhi Selam u Bihun bio mudin. Ki je jed Kurani kur je kod kujtej Merjevnja, a ti haraja što je dëshirën dhe dëshurin, që aj hara të lutje Allahu bi nëshan u o zatna. Čka të lutje o zatna? Të lutje o zatna u fëmi. Dhe kështu që Zekirija i Aleyhi Selam e kërkoj, e lutje Allahu bi nëshan u bihun o zatna një fëmi të mirë. Allahu bi nëshan u nuk ja këtej lutje prapë. Edhe psa i kështë bërë, dhe më thënë, mosh shumë të madhe, druja ti kështë bërë mosh shumë të madhe. Allahu Gjeneshanu, ja, do të se të shkje. Fenamet hun me lajket, vë hua ka imu salif në mihrabe, inna Allahi ju beshkiru ke bijah, ja musaddik në bitrimet, inna Allahi u sejde, wa hasura u nëbim në salihin. Atëher, Allahu Gjeneshanu, ju qënë me lajket, ta, thirë një ta, saj, thëmë të rabbi la të dherdi, fëtër mu e të kajrë u alitin, o zërë, mos më leta, pa të rëshqimtar në qështjet vetar, ti të jajci, cakton, se kujqka do të mbetet pas. Allahu të nëshanë nuk ja këtej më të një pra. Në bas të imanit, andaj muslimanit më të lutje, Allahu të nëshanë nuk dhe të ketë, për nga me në fatë, jekin se Allah më është a i cilë e fërëcon. Nuk të lutë është Allahi, po, koj dhja më të madhe Allahi, koj dhja më të mbrojtë, jo. Muslimani kërë të lutje, Allahu të nëshanë nuk të lutje me bindje se Allah më është a i cilë e plëcon. E plëcon për kesë, Atër Allah i qenë me lajtët edhe u tha, thirënja tha, Zekirijani dhe fëmi tha, Zekirijani, dërisa e ishte të ufarë, dërisa e ishte të bëjë padet në mihrabin e ti, e në Allah i beshë nuk e bijahja, Allah i të përgëzon, do me thonë, të lajmëron me mishde, bijahja, me jahja, jahja në në tëtë gjallërin, në në tëtë, gjallërohet kush kërkesa dhe jetë e kuj e Zekirijajt edhe në selam. Në një jetë tjetër thët, Allahu të nëshanë dhe të kështu emni nuk kemi vëndu në para, dhe në thët i pari është ti që ka kështu në emni. Nërse në kita jetë kuramit thët, me emni, edhe emni një ka caktuar Allahu të nëshanë dhe që kështë emni dhe kjetë fmiu i kuj djari i kuj djari i, Zekirijajt edhe në selam. Dhe në thët më në diskutohet sa dhe kjetë fmija në, po e në emni se dhe kjetë. Musat dhe kam për kelimet min Allah, që në të thotë, Allahu e përgëzon halazit një ajë, do jetë të trajë, do jetë të pengamber, do folin me fjallet e Allahu Gjeneshanu, se pengamberet folin me fjallet e Allahu Gjeneshanu. Musat dhe kam për kelimet min Allah, ose të jetë se Allahu e ka caktuar një qështje që pa tjetër të besohë. Vësejdi dhe ua hasura dhe do tjetë, do me thonë me fanë, ua hasura, hasur dhe në thotë i gjuhet një njeri në cili kapet për fejës dhe nuk një shkëm të me thënë, nuk një shkëm këllaj pengë në qështjive fetare. Nuk të redon në qështjit e fejës. Por qështë roket për fejës, vërë minjëm minë salihin dhe një pingamber për të mirëme. Në më thotë një pingamber, gjithë në kënë të mirë, por grupi njërës në salihin në më thotë një njërësit e mirë. Kështu që Allah në gjërë shanë, hemi për mëzëm se këtë njajë, se të kjetë gjatë, hem se të jetë pingamber, hem se të jetë, dhe më tëtë një prej pingamber, me që do të kjetë një veqërinë, cëla veqërinë do të kjetë me këtë pingamber. Me këtë pingamber veqërinë do të kjetë, se Allahu të nëshanë në më do të qese për majdani qështje në Beni Israel dhe Jahudive, se ato e më vrasës të kujtë pingamber. Me cëla do të qese me jahin, në disinë. Ashtu që, në momentin kër Allahu, kër milatit i tregënë Zekirijaj se do kjetë fëmi, Zekirijaj a.s. i habitu, i shashtisu, hem rikjefu, hem pi qudinës, hem pi sita, kalë rabbi enna je kumur li gulamu, bo kad vele dhe një elkiber, o mrejti akër, tha o zëmë, tha, si dhe kjevë, tha më fëmi, tha, kur unë të jem pjahtë, shumë, gruja jenë ka nështë të mënë, dhe më tëmë, pa fëmi, nuk ka akër, akër dhe më tëmë gjdo femër e cilë nuk ka asë për më dëzojit dhe për të po fëmi. Nuk i ka të kushtet elementare që Allahu i ka krijuar e nuk e mashtet e nuk e femna, përshka të pjetësiri së madhe dhe në tëtë gratë, femna të humbin ma para e humbin në tëtë aftësin për përfëmi. Dhe kështu përmendet në Kur'an, vë mre e ti akër, pse e poni këtë pitje, Zekirijaj a.s. A thë Zekirijaj a.s. se pitje ka dilloj pitje, ka një loj pitje kur njeru nuk e beson, ne e pitë në me përte,
E në kanë një bje që gjetët të cilën e bon, e kanë bo pejgamberët, që nuk është se se kanë besuar Allahun Gjellëshanuhu, por janë habitur me çështjen se si Allahun Gjellëshanuhu dhe të apoj dhe thotë ka dash të shohë, si kur kush. Allahun Gjellëshanuhu ja dërgoj Ibrahimit a.s. se njerëzit dërbesin në dërim jane. Ibrahimit a.s. qëka ta? O Zotta, erini, kefe të hirmo të ta, kalzama ta se si dërim jane, jo se se besante Ibrahimit a.s. Ibrahim a.s. shumë mire besante, mire po kishte kjef të shkohme se si do një gjallë njëzë. Atëherë Allah në gjëllë shumë i të mërë të një bilbilë, të kone 4 copa të edhe në 4 anë sartë të në të të lakë të qërë. A i qërë sartë të në ngrejë, në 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 ngrejë dërën, kur jam rejtën 4 pjesët e bilbilit në dorë. Në të të këtë, kështu ishte forme e pitjes pingamberve. Pingamberve të jose nuk i besoshin, po u vinte të me tonë pitje nga jo që ato dëshën i kënaqëshin, kur ato i shqipëshin gjojët haga është i kjarë u shtohashte, qka imani, qka i ta i vërhim njërësem dhe jetë me imë në kalbi, që zemra ime të tjetësohet haga, dhe me tonë haga që gjojët i kjemën e mërë ma të forta. Edhe Zekiljaj a.s. me këtë forme pjetë jo zot të së të kim të më fmi dhe që më të jenë pjatë, gruja jenë të më të më poshtë në përras në sen, të së të kim të më fmi, ose nga gëzimi i madhë, do në tëtë e bon këtë pjetje, kjo e këtë pjetje afekti, kur ka një më shumë të zimë madhë, do në tëtë bon pjetje afekti. Atëherë, Allahu në nëshanë në ku, të të kale këtë dali, ka Allahu je falu ma i kësha. Atëherë, në përtidja, nuk i duhet të të Allahit qështje se vetit njerëzve. Por kur vendosën buhet diqka, aje bonë qërë donar, si donar, kur donar, ku donar. Allahu dhe me thamë nuk qka i ka, Allahu nuk i duhet të haruë e gjojnë ose të hatatje. Allahu dhe i duhet vetëm të të bohë. Bohë, bide bide se shtot për nga mërë a.s. me një hadith, arabisht fjale bohë ka dishtë do një kumë. Kumë fejmë, bohë dhe bohë. Një në Shqipë ka 4 shkronje, B, E, H, U, B, nërse një në Arabi ka 2 shkronje. Aqë shpet, thot pingamberi, në shkon kur një Allahu të në vend, që neve në duhet kun të në vijë njëja mas kërëjes, të me tonë digerme, ose të në vijë të kjera bohu, të në vijë shkronje një nësë mas kjetërës, ha? Një në mas kjetërës, dhe repëca jo është një shpecik shumë e madhe, bohu, po uja të vijë mas bëjes, për Allahu të aqë shpet bëjnë dhe të kjo është shpecija e caktimit të Allahu Gjellëshan. Mirë po përsëri, Zekiljaja e Selam, përsëri nga dëshkirë dhe nga dashuria dhe nga qefi iman, dhe o Zotta, ta në isha retta ta ditit e kur, kur e ke vendosta që të kemë fëmijë, dhe kur që e ratis në barku me kuj e grues së Zekiljaja e Selam. Kale Rabbi Gjalli Aje, o Zotta, në të në isha retta, kale Aje tuk e illa tuk e lime nasë të latë, illa, ta isha reti, ta i dita këllë për të hamë, dhe të bje të tita një moment të një tëri ditë të tita se ndëmondisht të ufërish njerësve. Edhe mosu mundatë. Ajo dhe me thonë dhe të bje të një moment, kur ti nuk ndëmondisht të ufërish njerësve. E fedatët e njëmi illa remëza, betë ndëmondisht bëshme isha reti, andërsa që ufërish me goj, goj edhe nuk ndëfërish. U dhekër, u dhekër rëpët këtira mëse për ibilashit më lukjar dhe përkujtoj Zotin tëndë dhe madhëroj Zotin tëndë dhe bën një madhërimin ati në me thonë i badetin dhe ti në mëndjes dhe në mëndjes. Kjerë të thotë që i badetet pare, pare se më bo 5 vakët namaz farsë për musliman, pingamberi a.s. në qëfar namaz i parte, parte namaz që i kam parë pingamberi. Cëllë namaz ka qenë i pingamberi, ka qenë namaz i natës dhe namaz i mëndjes. Namaz i natës, në më tëtë, ne kemi 5 vakte farsë, për nga beri sa kishtë 7 vakte farsë. Cëllë ti kishtë e në ti, për nga beri kishtë namazin e natës plus farsë dhe sakat në duha, dhe më tëmë namazin e ditës. Se për nga beri këtoj farte, se për nga beri lëk, për namazin bo farsë, kur për nga beri kishtë e bo 13 djetë, për nga beri lëk. Por shpar namazin farte, për nga beri para se me jërë, dhe më tëmë para se me shkullë miraj, atër ishte namazin i natës dhe i ditës, atër për nga beret a lehi selam i betë, në me tonë 7 namazë o përbidim, nëse musliman për betë, betëm 5 namazë o përbidim. Dhe ato e namazët për cilët neve në kanë vetër në file, ka disja djetarë tëmë se atër merë pjesë salati vitri, të cilën e kemi bagjit, dhe salati duhaja të cilën e kemi në file apo sëmëne. Mirë për po mërë parasirë të me tonë, e lashim olimpiat në tëtë natën edhe këtimë. Dhe kështu, Allahu Gjellëshanuhu të rria, da Jahja a.s. Jahja a.s. pasaj u dhitë,
Born statt Nacht, rođen mi forcu statt Bukur. Zašto e mori e morum sinin de dije e te uratit, prebalu zvet prezikirjajt, e mësoj edhe mama te e për dije, dhe më bënjë u lihetje spetar, një njëri i cili, kur du është të thotë të vërtetën, për Allah nuk i frejgë është të sen i pikër kuj. A e thotë të vërtetën, pa do t'i bojë qefi të kuj, as do t'i bojë qefi të kuj, hitës interesant. E thotë të fjallën e kuj, fjallën e Allah në gjithë shanë mu. Kjo është në më tonë qështja e bindje se Jahja së Alehi Selam. Jahja Alehi Selam ishte në më tonë edhe u dhjetje spetar në vendin e ti, në të pas babës. Ilu ishte edhe u dhjetje spetar. Mirë po, gjatë kohës kura ishte u dhjetje spetar dhe ishte rinist, dhe në kohën kura i mësante dhe predikonte mësimet fetare, mësimet Allahu të dëshanë për njerëzit, ndodhi një qështje se Palestina ka njëtuar këto, dhe më tonë për Israelet, ku ka njëtuar në Palestini, ka qenë ndër shtetin e Romak në atë kohë, në kohën e Jahjes, ndër shtetin e Romak. Ndërsa Herodoti ka qenë njëriu i cili ka qenë vali, apo guvernatori, uj guvernatori Shamit, dhe edhe aje ka qenë më tonë ku në atë pjesë. Dhe ka vendosë Herodoti sigur se në atë kohë Romakët, pare se me pranuar krishterizmi, si krishterizmi pranohet shumë bonë, dhe tonë dikur në shekullin e 23 pranohet, ose bile, dhe me tonë nga Konstantini që pranohet, dhe tonë Betmada, e është në vitin 314, kur pranohet krishterizmi si fejnë, nërse deri atëherë, shteti Romak ishte shtetje i besante Jupiterit, Venerës, Saturnit, dhe në tëtë besante e zotrave të ndryshëm, dhe vetëm në shumë zotra. Dhe nuk njëfshin fejnë, dhe vetëm në zotin e Allah. Dhe ato popin të cilët ishin para, të nuk njëfshin edhe regula njërzore. Ndaj shëriatën, kja Allah me ka qua edhe për regula njërzore. Një për regula njërzore, ashtë të në tëtë edhe regulimi i qështje së martesës, në bastë të kuj, në bastë të regullove që Allahu i ka parapa për njerëzit. Që Allahu i ka parapa për njerëzit. Herodoti kishte një vajzë të vlatë, që është Herodije, ishte e bukur shumë, a e du të martohet në atë. E na e du të martohet në atë. Se? Se atë e shumpisë. Nuk më intereson të atyve se e ka të zullaj, se a ju e ka minqë. Por qështë, asa e intereson të pasunenja ati, se a ishte guvernator, a ati intereson të dhe me të bukurije e asaj. Mirë po kur u bërë kjo, se kishtë u njëtje svetarë në bendin atyre dhe kishtë ata kjo që është jetë në kubanta. Kjo ata është të kamon mari, mare, turbë. Dhe me thonë, kjo shqipet nga politilizmi si sa dhe nësën shkallë të turbit ka mëne. Dhe atëherë kjo fjalli u përhap me të madhe u përhap, se ka bërë turbë, ka bërë, me thonë Herodoti me martesin me Herodije. Herodija, kër e pasi veç buhet fjale asaj në përvend, në më tonë diskutohet më në asaj, se si ajo vetëm për qështje pasurije, ka pranu që të martohet me minxën e veç që është edhe pjakë. Dhe qka një natë, në të të ashtu sikur gratë të cilët me urejtje shumë të madhe në Jahje Salihisselam, me urejtje shumë të madhe në Jahje Salihisselam, një natë ajo ja plëcojnë gjitha kjefet ku i Herodotit me një kusht kja i të plëcojnë një kërkes. Cëla është ajo kërkes? Ajo kërkes është sa ajo e tonë të përpara të avorinës vetë krijën e Jahje Salihisselam. Dhe kështu ndodhi, kur ajo me thonë mori i dalë ajo me antisepit të drasin, ajo mori të tërhiqet, mirë po jahudit ka zonë me isharet, pse se jahudit për udhjetësin fetar, asë një nuk kanë qënë në gjendje që ti dalin zëpt, por gjithë kanë thamë, dhe me thamë për udhjetësin fetar, që është ka lip, që atë ka gjithë. Ce kështë lip ti, që kështë lip se kështë tamë haram me është haram. Që këtë kështë lip ti? Pra ndë edhe populli kështë tamë që është ka lip, që atë ka gjithë. Andaj gjithë mund të në gjonë shpjetive njëzër të prishtu, të cilët për të shokin të me të ngullhecin fetar se ndëshkohet, ato të mirën të të spaku, mëse nuk mundet të darizën për e spaku dhe të mbajnë në mërëtësin e vetë, dashurin të ngullhecin fetar. Dërse të prishurit dhe të gjonsh dhe të hecin për me të në të shokin, në për kafe, në për lukë, në për mëjlisi, qështë të ngullit që ati ka gjithë. Në të të se për të prishurit, në shumë normali që të prishurit edhe fejnë të prishurit. Dhe kështu ndodhi, dhe me thonë, Jahja Salihisselam ju prej krije. Ndo shtë ka edhe shumë ma tepër për thëmë të këtë tepër, për mu se zdjatur tepër, vetëm një fjalli të pingamberit të të thëmë, një hadis të pingamberit të cilën e thëtë për Jahja Salihisselam, se Jahja Salihisselam bashkë një isën e Salihisselam a i gjumë gjemdezje, dhe thëtë kështu, thëtë, një prej rinistëve
më të mirë që ka njohë historia njerëzore që kur e ka krijuar Allahu, njeriu deri në ditën e kiametit do të thotë Jahja. Kështu thotë pejgamberi. Asnjëherë nuk ka tentuar që të bëhet gjinah. Jo se s'ka bërë asnjëherë gjinah, u diskutohet që s'ka bërë. Por nuk ka tentuar të bëhet gjinah. Nuk ka tentuar të bëhet haram. Edhe ai ka qenë në rrit, edhe ai ka qenë në familje jashtë, edhe ai ka qenë në shtëpi. Nuk ka tentuar. Çka do të thotë nuk ka tentuar? Shallu pejgamberi ka dash ku e mirë darsëm, mirë pa Allah ja ka qenë çopin nëse ka nuk e ka qenë çopin. Jo të thotë se ki ka tentuar me pa Allah e ka mbrojtur. Në të të pengamberi, Muhammed A.S. ka qenë në mbrojtjen e Allahu që të shkanë. Ndërsa, kur bëjt qërë për Jahjen A.S. në të pengamberi, asë ka të ndurë në një herë, dhe me thënë, edhe se kitë pengamberi të mbrojtë, si kur edhe është do kuat pengamberi, dhe me thënë, Allah që në ka shumë i lajqin, ka thënë, stop, mëse të në të të Ndërsa, Jahja A.S. në të asë ka të ndurë në një herë të pojtë, me thënë, kjo është vetëm një fjali që e thot pejgamberi alayhis salam për Jahjen alayhis salam. Dhe të thot se edhe për këtë temë, për folet, a është shumë më gjatë për përgjërë të kohën dhe të nga nga me tonë. Tërse, që shkëtu, nëse ka dhe të një pikë, jo. Nuk ka, nëse ka dhëna, nëse ka dhëna, nuk janë të bazohë në Koran, nuk janë të bazohë në vetëm në hadise, por vetëm të vetë rëmisë. Ta shumë, do më thonë nga Israelia, ta ka gjemë të kjetë, ka qenë 30 vjeqarë, ka qenë 25 vjeqarë, ka qenë 20 vjeqarë, amë ato nuk janë dhëna me të cilat ne shumë nëse e thurë në qatë numër, që qaj numër në shtimë për te. Vetëm ka përshkruhet edhe sa e ka qenë rëmisë, sa ka qenë, do më thonë, Israelia, ja ka qenë se shkembarët pejgamberi alayhis salam rinjen do të thonë definon disa forma e definon ka ndë një herë një mije cila është të përmëtë dhe më thonë 20 vjeqare, po ka edhe një të cilën për nga mërë e lesinam e kjumë një pjesë të jetës, apo disa etapa që jetë a kalon e kjumë dhe më thonë kjumë 40 vjeqare të kjede, për nga mërë e lesinam është asisht dhe kur thotë se a i cili ka po 40 vjetë dhe punët e mire, nuk jam mullen punët e këqia, ne të pregatit. Në të pregatit i vetë vetë me t'i në gjenet, që të thotë se kimën këtë kohë ka kalur për e vinicë, e ta është të në tje që të këtojnë, dhe pra për nuk ka vinicë. Allahu dhe dëshanë nuk këtë me gjithës të ti imë, në mështë pjesë për pjesës të gjenetit, u alhamdu një letë për e vinicë, në fatin hamë.